E kam thënë këtë edhe në fillim të fushatës, kush ka qenë i vëmendshëm që në prezantimin e zotit Bejkon në Tiranë, një nga pyetjet e gazetarëve ka qenë se cili është roli dhe përgjegjësia dhe kush mban përgjegjësi, po themi për gjatë gjithë fushatës. Dhe i kam thënë në mënyrë shumë të hapur, unë. Jo vetëm kaq, por që në fillim të marrjes përsipër të detyrës së drejtimit të partisë, tuaj një vit e disa muaj më parë, 22 a 23 mars tashmë, ka qenë një mandat i cili do të vazhdonte deri në përfundim të zgjedhjeve lokale. Zgjedhjet lokale përfunduan, rezultati është ai që është. Personalisht mund të më pyesni, po vuajse më edhe pa pyetur, që ato të cilat ishin sfidat tona, edhe të mia, përfundim të këtij procesi elektoral, besoj që ka qenë më së të kënaqshme. Sigurisht, do të kemi kohë dhe ta diskutojmë. Patjetër. Ndaj, ishte momenti tani për t'i dhënë spunto këtij procesi të hapi tjetër, kësaj epoke të re, po themi të riorganizimit, ripozicionimit, qartësimit, po të doni ju, dhe të filozofisë politike të Partisë Demokratike, dhe nuk kishte se si të mos fillonte, duke ose i pari i partisë, pra që kosa që ishe, si drejtues i partisë prej meje. E pra, doreqja nga drejtimi i partisë, më takon dhe ta bëja unë, e bëra unë, të jo, duke dhe në shembulin. Unë nuk e mohoj edhe këtë. Duke dhe në edhe shembulin, edhe një model, aj sa që mund tjetë, për t'i injektuar një fytyrë të re, një mënyrë tjetër, një alternativë të re në politikën shqiptare, aq shumë thënë prej meje dhe prej kolegëve të mi gjatë fushatës, dhe ishte e udhës që ta bëja unë këtë akt. Me të drejtë, ndoshta nuk kemi mësuar me akte dorëheqësh, qoftë edhe pas një procesi zgjedhor, por qoftë edhe pas ngjarjeve të tjera, ndoshta edhe më shumë pesh. Pra, është një defekt i politikës shqiptare, do duhet ta themi, do duhet ta pranojmë. Kështu që dikush do duhet filloj të sjellë reflektim që mungon edhe në ngjarje të rënda kur duhet. Pra, nuk ka vënë ta lidh me rezultatin e zgjedhjeve. Ju do të jap një përgjigje. Unë do duhet t'jemi sinqert. Me ju, me ata që na shohin, po e kanë thënë këtë në fakt edhe gjatë fushatës elektorale. Partia Demokratike në krye të një viti e gjysëm situate as pak të shëndetshme brenda saj. Filluar kjo jo nga 9 shtatori, për të qenë korrekt, po nga 19 maj i vitit kaluar, teksa lideri historik Sali Berisha u dezinjua si non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partneri i Shqipërisë, partneri special i Partisë Demokratike, krijoi një situatë turbulie brenda Partisë Demokratike, demokratëve, përfaqësuesve më të lartë, e me radhë. Dhe pati disa pika kulmore. Në shtatori ishte njëri prej tyre. Vazhdoi më vonë pastaj edhe me dy kuvendet, 11 dhjetori, 18 dhjetori. Kulmoi me atë skem vërtet të shëmtuar të 8 janarit. Vazhdoi më vonë edhe me refuzimin sistematik që u bë nga Zoti Berisha në atë kohë, për mos krijimin e strukturave paralele apo edhe me platforme që ofruam në prill. Po kështu edhe në tetor, me iden që të dilnim në këtë zgjedhje me një kandidat mundësisht fitues, e parashikoja në atë kohë që kjo situatë do të ishte për Partinë Demokratike e ndarë në dysh, siç në fakt dhe rezultoi tashmë edhe në terma shifrorë.